Produktet bazë si mielli, vaj, sheqeri janë rritur të paktën me 10 deri në 20 lekë, duke shkaktuar pak kënaqësi tek qytetarët. Ata shprehen se produktet bazë të shportës janë të papërballueshme për ta. Çmimi i bukës së fryte dhe shporta në përgjithësi janë rreth çmimit. Sidomos për pensionistët është te masat e padërueshme. Duhet ta përballojmë se ka shkojmë. Besojmë, marrim shpresë se qeveria mund të marrë një gjë më shtesë për shportën paktën. Patëm për shpërën ka kompensuje. Gjithësi, me shpesë të bëjetuj. Nga në tjetër, nga rritja këtyre çmimeve, nuk preken vetëm konsumatorët, por janë edhe vetë tregtarët, të cilët shprehen se ka patur një ulje të ndjeshme të qytetarëve që blejnë. Po, gjithë janë rritë produktet. Sa, me sa janë rritur, me sa është rritur çmimi? Për shembull, me gati të thushë 30%. Cilat janë ato ushqime? Për shembull, vaj, sheqeri, të kryesorët, të përditshmet. Po ka ndiku shumë, po... Ka patur po, më pak ullje të konsumatorve? Shumë ullje bile, shumë bile. Ajo që i rriton më së shumë të qytetarët janë rritja çmimeve çdo ditë, e nga ana tjetër pagat dhe pensionet, vijojnë të jenë të njëjta.